Sot protokolluam kërkesën zyrtare të Partisë Demokratike dhe të grupit parlamentar të Partisë Demokratike me antarët e përcaktuar për katës, sa i përket komisionit hetimor të Kuvendit mbi çështjen Beketi. Opinioni publik është i mirë njohur me çështjen Beketi dhe dëmin që i ka shkaktuar vendimet e gjykatave ndërkombëtare të arbitrazhit prej mbi 120 milion euro që shqiptarët dhe Shqipëria duhet t'i paguaj një kompanie private. Komisioni ka në fokus kontrollin e lishmërisë së veprimeve dhe mosveprimeve të funksionarëve publik dhe institucioneve shtetërore sa i përket këtij dëmi. Mendoni në këtë gjendje që është Shqipëria sot